Zonja dhe Zotrin, mirëmbrëma. If you'll all please stand for the national anthem. Dom Gjergji. Sidomos për zotnin që janë të konkuruar për në Kongres, për neve gjithë këto, komunitetin tonë, për gjithë shqiptar që sidomos diasporës të Amerikës, por edhe t'i kujtojmë edhe luftën në Ukrainë, kisha gjithkun papa, kisha në ka obligu mu lutë, me kontribue, mu bashkangjit me botën për atë luft që o të epsu populli Ukrajinës. Nga për Kosovës e dim që ka të me thonë lufta, edhe është Zoti të fitojnë e drejta, të fitojnë e mira, të fitojnë që thojnë demokracia, jo ata që i pëkqyrin me sundu botën me të keqë, me dhunë, me lufta, me terror. Bekoj o Zotë gjithë neve këtu, poplin tonë, Shqipnin, Kosovën, diasporën, hep në bekimin tonë. Amen. Edhe do t'ju kisha luz të mbajmë edhe 1 minuteshje për zonjën Albright. Mirëmbrëma. Good evening. Thank you all for coming. Dua t'ju falenderoj të gjithë që keni ardhur këtu sonte. Përpara se të nisim me fjalinë e mysafirit ton Vedat Gashi, dua ta ftoj profesorin e matematikës Mikel Demaj të bëjë disa falënderim të këtu. Ju falenderit zonja Vardita. Kam kënaqësi që në emër të 2 shoqatave që ishin iniciatore të organizimit të këtij aksioni fond mbledhës dhe të ndihmës morale dhe të gjitha forma për kandidatin e Partisë Demokratike e për vllaun e bashkëvendasin ton, zotin Vedat Gashi. Fillimisht duhet t'ju përshëndes, duke filluar nga mysafiri, zoti Gashi,
mirë se keni ardhur në mesin tonë. Ju falenderit që keni bon këtë hap të madh, e na keni bon krenar gjithë shqiptarëve, që t'jeni kandidat për njërën prej pozitave, institucionin më të lartë ligjësor të shtetit më mik, më të madh, më demokratik e më të fortë në botë. Në këtë rast, duhet përshëndes njëjtën kohë edhe zonjushën Suzana Shkreli, e cila ishte e para që bëre një hap të madh, po jo të mjaftueshëm, jo vetëm për ta, po edhe për ne që nuk mundëm që ta ndihmojmë e që të jetë zëri jonë në Kongresin Amerikan. Megjithatë, Suzana e ka thy atë me bindjen që dikur na shqiptarët e kem pas me taku një kongresmen ka qenë shumë punë e madhe. E sot Suzana ka bë hapin e parë dhe ka qenë kandidate që të na përfaqësoj si një femër e përgatitur mirë, por që hapi i parë sigurisht ka qenë edhe për Suzanën edhe për ne, na ka zonë pak po përgatitur mirë që ta me Suzanën të realizojmë ëndrrën e Suzanës edhe ëndrrën e tonë si komunitet. Ata që Suzana s'ka mrit me bon, na shpresojmë që do ta bëj Vedati kësaj radhe me ndihmën tonë, me ndihmën e të gjithë elektoratit Partisë Demokratike të Amerikës. Besoj se ndihma jonë edhe përgatitja mirë e Vedatit ka me bon që ta realizojmë një ëndër edhe ta kem edhe na shqiptarët, sikur gjitha komunitetet tjera, përfaqësuesin ton, zërin ton, aty ku kemi nevojë më së shumti, na shqiptarët e tu dhon Vedatin si kandidat. Unë besoj se edhe Kongresit ja shtojmë një vlerë të shtuar, ja shtojmë mendjen e ndritur të shqiptarëve që nuk ka pas rast që ta tregojnë vetveten si të lirë, po në këtë vend besoj që do ta tregoj vetveten edhe do dëshmoj edhe Vedati ashtu sikur kanë dëshmuar shqiptarët në histori. Na shqiptarët jemi të njohur që kemi ndihmuar shumë shtete, me bon shtete demokratike edhe besamir të organizuara. Kemi ndihmuar Turqinë edhe pse kemi pas armik që të bëhet si shtet modern. Kemi udhëheq me dekota të tëra edhe Egjiptin. Kemi ndihmuar në Persi, kemi ndihmuar në Greqi, këtu që jemi të njoftun, aty ku morrim pjesë e kemi hapësirë të mjaftueshme me tregu vetveten, na e tregojmë vetveten edhe dalim faqe bardhë. Që fjalimin e nisa në këtë formë, e tash do t'i përshëndes të gjitha ata cilët kanë kontribuar që sot na ta kemi këtë mbrëmje edhe që të ndihmojmë përmes donacioneve kandidatin ton, respektivisht vllahën ton, bashkëkombasin ton e njeriu mirë të përgatitur për detyrën që kërkon. Me këtë rast duhet përshëndes famultarin e kishës Don Ndue Gjergji. E falenderoj po ashtu çdo herë për gatishmërinë që ka treguar në gjitha aksionet dhe aktivitetet që i kemi marrë na si komunitet edhe si shoqata në veçantë. Përshëndes kryetarin e shoqatës Malësia e Madhe, zotin Ndrek Xholaj. Edhe ta falenderoj shoqatën Malësia e Madhe edhe zotin Ndrek Xholaj për bashkëpunim korrekt edhe shumë vllazënor në realizimin e këtij aksioni sa më të mirë. Përshëndes kryetarin e shoqatës Kolonia, Walter Gjovalçi, dhe falenderoj për bashkëpunim edhe gatishmëri që bashkëpunimi jonë në të ardhmen të jetë sa më i afërt, sa më vllazëror edhe sa më i suksesshëm për të mirën e komunitetit tonë, edhe shqiptarëve kudo janë. Përshëndes kryetarin e shoqatës Jehuna Malësisë, zotin Wilson Sinishtaj,
i ri me mosh, energjik edhe shumë i gatshëm për me punu për të mirë në komunitetit edhe të shqiptarëve. Faleminderit zoti ministri. Përshëndes edhe kryetarin e fondit Rafça në Mërgim, zotin Lindon Lojçaj, dhe falenderoj për bashkëpunim dhe shpresoj që në të ardhmen bashkëpunimi junë bashkë me fondin edhe me gjitha shoqatat këtu në Mërgim tjetë sa ma vëllaznor, sa ma i afërt edhe me qëllim të njëjtë të mirë për të mirën e komunitetit dhe për të mirën e kombit tonë. Në fund duhet përshëndes edhe televizionit e komunitetit tonë, televizionin e komunitetit shqiptar në Michigan dhe televizionin e shqiptarëve të Amerikës, ti falenderoj për punën e mirë që po bëjnë në rujtjen, në shpërndarjen e kulturës tonë shqiptare dhe të njëjtën kohë për përcjelljen e aktiviteteve në mënyrë korrekte. Përshëndes edhe televizionin Alp Dreams dhe gjithashtu i falenderoj për punën e mirë që po bojnë të mirë të komunitetit e të mirë të kombit tonë. Gjithve ju uroj mirëseardhje. Uroj që ky aksion të jetë sa më i suksesshëm, edhe të njëjtën kohë ata që sot nuk mujmë ta finalizojmë, uroj që ta vazhdojmë deri në afatin e mundshëm ligjor, në mënyrë që ndihma jonë të jetë sa më e madhe në të mirë të kandidatit tonë, i cili ka qëllimin më të mirë e për të cilin shpresojmë se kjo të jetë para festës së madhe që do ta kemi pas zgjedhjeve të 28 qershorit. Uroj që pas 28 qershorit së bashku ta festojmë fitoren e madhe të zotit Gashi. Ju falenderit të gjithve e uroj gjithë të mirat. Faleminderit, profesor. Sonte jemi këtu për të mbështetur mikun ton Vedat Gashi. Ky është vërtet një moment historik për komunitetin ton. Udhtimi edhe ëndra është shpesh e idhur edhe ëmbël për të ardhur në Amerikë. Ne lëm një vend në kërkim për një jetë më të mirë. Do njerë vendosim vetë, do njerë vendoset ka rrethanat këqija, do njerë vendoset edhe më keq me forcë. Ka një shprehje anglisë që quhet, ta them anglisht edhe ta them shqip, paraardhësit tanë nuk ardh në kaq larg për të luftuar kaq shumë vetim të mbrim deri këtu. Duhet të shkojmë më parë edhe më suksesshëm edhe të bëjmë më paraprimitare në pjesët ku merren vendimin për popullin ton si shqiptar edhe si amerikan që jemi këtu në Amerikë. Ta përsërit edhe një herë anglisht. We did not come this far and our ancestors did not fight this hard only to come this far. We have two examples here and an example there. Po çfarë do thot ajo për ne këtu sonte? Ta mendojmë pak. Ne jemi këtu për të mbështetur Vedatin. Edhe ndërmarrja ton po i marrim hapat të jemi vendimarrësit në procesin. Ne kemi qenë pjesë një proces kur ka qenë çështje lufte, kur ka qenë se duhej ndihmë, edhe kemi treguar se me të vërtet jemi pjesë e kësaj vend që quhet Amerikë, jemi pjesë e asaj vend ku bëhen zgjedhjet, ku votat ton peshojnë. Tashi erdhi edhe momenti me Vedatin ta kemi mikun ton në Kongres. Para 2-3 javë isha në Washington për një fest për një shoqen time, për ditëlindjen e saj. Ajo është amerikane, lindur rritur amerikane, s'ka asnjë damar shqiptar. Ajo ka qenë një nga 6 amerikanët që është burgosur atëherë në Kosovë, kur mbajt me një grup student. E kam shoqe për 20 vjet. Bashkë kanë gjitur me ne për asaj mbrëmje, ishte edhe ambasadorja e Kosovës të jugun të Amerikës. Do me thënë, shoqe gati 20 vjet. Edhe ishte një mbrëmje shumë interesant. Pse po ju tregoj? Sepse ne
Të treja ishim mes të Washingtonit për koncertin e Dua Lipës. E në mes të Amerikës, sidomos në mes të Washingtonit, çfarë moment, gjithë populli në atë moment thoshe dua, dua. Tash në mes të Amerikës po thirret një embër shqiptar. Tash kërkojmë të thirret edhe një embër Gashi në përsallat e Kongresit. Sonte jemi mbledhur këtu, edhe ju jeni ata, po e bëjmë realitet dëshirën e prindërve tanë, e gjyshërve tanë, se e kanë lënë vendet të tyre me një ëndër, me pakic, me një diçka në xhepin e tyre. Ne jemi këtu për të krijuar jo vetëm një jetë të mirë, po të marrim ato hapa që duhet, të jemi pjesë e këtij procesit këtu, edhe ta shikojmë këtë embër Gashi në sallat e Kongresit, ku kemi vend të lirë të bëjmë do një ankesë për komunitetin tonë. Ky është momenti tonë. Përpara se t'ja jap fjalën Vedatit, dua të flas pak për mikeshën time Suzanën. I'm going to speak in English a little bit now. Vedat and I met maybe 20 years ago in Washington, D.C. We were both starting our careers in the democratic process. What is very interesting for us to see at that young age is we saw democracy in action. We had the funny names, Afrodita Rakipi, Vedat Gashi, and we were going door to door on the congressional steps. We were at the White House, we were at the State Department to talk about this place where we had these people called Albanians. There's a small country of Kosovo, and why was it so important? Why was it important to a senator from Utah? Why was it important to somebody in Arizona that didn't even know if they had Albanians at that time? I'm sure they do now, but why is it important? We had friends in Congress. We had friends in the White House. We had friends on both sides of the political aisle that worked together. We need our friends. Madeleine Albright was a friend. We had Senator McCain as a friend. We had Senator Bob Dole as a friend. We had George Bush Sr. with his famous Christmas warning. Then we had the Clinton administration. Things happen with friends in Congress. Vedat is our friend in Congress, and we hope to see more friends in Congress. Susie, that's for you. Now, if you allow me to talk a little bit about my friend Susanna Shkreli. She currently serves as the director to the Office of the Children's Ombudsman, the OCO, for the state of Michigan. As director of the OCO, Susanna serves as a member of Governor Gretchen Whitmer's cabinet. Prior to being appointed by the governor, Susanna served as deputy legal counsel in the executive office of the governor. Before joining the state government, Susanna served as an assistant prosecuting attorney with the Macomb County Prosecutor's Office, where she was assigned to the Child Protection Unit, vertically prosecuting crimes against children involving physical and sexual abuse. Additionally, Susanna has conducted training for prosecutors and law enforcement officials throughout Albania on crime victims' rights on behalf of the U.S. Department of Justice, Office for Prosecutorial Development and Training. Susanna was the Democratic nominee for the U.S. Congress for Michigan's 8th Congressional District in 2016, receiving then President Barack Obama's endorsement. In 2020, Susanna was elected as Joe Biden's presidential delegate to the Democratic National Convention. Susanna is a lifelong Michiganer and a proud Albanian American. Her parents are from Malsia e Madhe. She is a graduate of Oakland University and Thomas L. Cooley Law School. Please welcome my friend Susanna Shkreli. Afrodita, thank you so much for such a warm welcome. I really appreciate it. Mir Mrama, good evening and welcome everybody. Thank you all for joining us this evening as we gather to support our friend and fellow Albanian American Vedat Gashi for United States Congress. I first met Vedat in 2016 when I was running for Congress. Vedat had no idea who I was, but he wanted to support me, and that meant a lot. I remember sitting down with him, talking with him, getting to know him, and I noticed then what is true now, that Vedat has a strong sense of his values and his purpose. And I was impressed with him, needless to say, and his story. Vedat was born in Kosovo.
And at the age of 4 years old, he fled a socialist regime and moved to America, like so many of us. His family first settled in the Bronx and eventually Yorktown in New York. Vedat earned his law degree, and he interned with now Supreme Court Justice Sonia Sotomayor in the Second Circuit Court of Appeals. After law school, Vedat went back to Kosovo, and he helped the newly formed country by drafting some of Kosovo's most important and consequential foundational documents. Also during his time, he helped set up the Ministry of Local Government. Vedat was also nominated by the United Nations to serve as the chief legal advisor to the Prime Minister of Kosovo. It was Vedat's service in Kosovo and his dedication to democratic institutions that inspired his path to public office here in the States. Vedat has proudly served his community as county legislator since 2019, and he now seeks to join the most powerful lawmaking body in the entire world, the United States Congress. Now, many of you in this room share mine and Vedat's politics, and many of you don't. But you're here supporting him like you were supporting me. Because we know that although I can be a Democrat, you could be an independent or a Republican, that my father is from Ulcin, or yours is from Prizren, or that I'm a proud Catholic and you are a proud Muslim, that we are Albanian, and that is the strongest commonality amongst all of us. And I know I'm not the only one who, whenever I get a chance, has to tell my friends that Mother Teresa is Albanian. And and that your favorite song on the radio is sung by a girl by the name of Dua Lipa from Kosovo. Those are small examples, but that identity, that pride, it means something. It means a lot. Our shared culture and our history unites and binds us all wherever you find us in the world, which is many, many places. And it's important that our kids, our nieces and nephews, need to know and truly understand and feel that they can achieve anything that they set their mind to, that there's no dream that they're not capable of or worthy of, that there is no job or career or aspiration that's beyond their reach. And we do that by showing them the way. And as Albanian Americans, we know better than most that representation matters. As Putin wages his war in Ukraine, and with the untimely passing of Secretary Albright, it's hard not to think and remember the war in Kosovo. Now, we as a community have a real opportunity to make sure that our interests as a community are well represented, and that we have a seat at the greatest, most powerful decision-making table in the world. And we can make that happen as a community together by helping Vedat get across the finish line. And we should do just that. Please join me in welcoming him, Mr. Vedat Gashi. Faleminderit shumë. Dashur me falenderoj Kishën Zoje Pajtore, Qendra Islame Shqiptare, Teqeja Bektashiane, edhe me falenderoj shoqatën Malësia e Madhe, shoqata Kosova, Jehona e Malësisë, Rapsha Foundation, edhe shoqata Kolonia. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit Dom Nu, Gjergje, për pjesëmarrjen, zotën e Demaj për fjalinë, Afrodita, Suzana, edhe Gjemilin Gegaj për pjesën se e ka pas me na bashku kështu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, qëtve, se keni gjetë kohë më ardhë sonte. Edhe nëse më lejani me vazhdu në anglisht, kom pak ma letë. Nështë shumë ma letë. I was born in Kosovo, but I moved here when I was 4. Actually, the first time I went back to Kosovo was after the war, and I remember they said, go run around with your cousins.
and I was running around with my two cousins and speaking Albanian the best I could, but not very much. And then I had a phone call and from America, and it was a legal matter. I forget what it was about, but I was angry, and I was talking fast. And I remember my one cousin looking at my other cousin and saying, "Sish budal, which sheepin spedike." So funny. True story. So we're coming here with this crazy American dream. We're refugees to this country. We came penniless, but we found success through hard work. Some people doubt the American dream still exists, and I think me and my family are proof that American dream does still exist. The fact that I'm running for Congress is proof that American dream still exists. And I'm running for Congress to help protect that dream. You might have heard that I'm a Democrat. Yeah, a Democrat. And I understand that a lot of the people in this room are not. A lot of my friends in New York say, "You're the only Democrat that I've ever given money to." And I appreciate that, and I understand that. But I'm also Albanian. We have strong family values. Absolutely. And there's different kinds of Democrats. To be fair, I'm running in a district where only a Democrat can win. 70% Democrat. So the only choice in this election is between me and a guy who's a different kind of Democrat. My opponent is not a centrist. He is, in fact, a card-carrying member of the Democratic Socialists of America. And we Albanians have experience with socialism. We have suffered under socialism. We understand what socialism is, and we are not fans of it. My opponent has been arguing to defund the police. And that's not something I ever agreed with. Well, I understand the safety of our families is one of the most important things we do. And lastly, my opponent voted against the $1.5 trillion bipartisan infrastructure bill. He voted against that. He thought it should be better. And maybe it could have. But he thought it was more important to complain about that than to vote for something that would give us a lot of jobs, that would help our economy, and that would help fix our infrastructure. He would rather complain than do something to fix it. I think our country is in a difficult time right now. We have a struggle before us. And I think we Albanians, we know struggle. Now we can complain. I've heard a lot of complaining too. But we also are hard workers. We do something. When the war broke out in Kosovo, my father joined the war effort. My father was part of Battaglione Atlantico. He was retired, but he went back to Albania, then into Kosovo at that time, because he wanted to do something. After the war, I was a lawyer. I got my law degree. I went back to Kosovo, and I worked 5 years in Kosovo to help write the laws, to help build the institution, to help get Kosovo ready for independence. I did something. Lately, my family had a struggle. My family's struggle was that my older brother, he got cancer. He was going through chemotherapy, and this is now. He was going through chemotherapy and he started losing his hair, and me and my brothers decided to shave our heads when he lost his hair, because we wanted to do something. Because that's what you do in a time of crisis. You come together and you work. And again, our country is struggling now. We have a struggling economy. We have failing infrastructure. We need to protect our families. And of course, as Damnua said, we have to stand up and support Ukraine, like we were supported in Kosovo. We understand the value of that support. I think we need leaders who aren't complainers, but leaders who are doers. And that's why I'm running for Congress.
And I'm going to keep the rest of my words short because I'd like to come around and talk to all of you. But I really want to thank you all for coming out here tonight, for the donations you make. Because without those donations, we wouldn't be able to have these races. Susanna, Afrodita, Javelin, Zodnidemai, everybody, I appreciate you guys coming together and helping me out. It's really the biggest inspiration I've ever had. The support of this community has been incredible. And I value the support, I value the donations, I respect it. And I hope you understand that I regard every dollar given to me as a sacred responsibility. I promise not to be wasteful with it. I promise to make you proud and not let you down. And really, it's without it, I couldn't be able to chase this impossible dream of running in Congress. So thank you so much for everybody. Thank you. Thank you. Edhe njërë desha t'ju falenderoj të gjithë për pjesëmarrjen tuaj, për mbështetjen për Vedatin, siç tha Vedati, nuk I kemi fjalit shumë të gjata, ka qejf të vi të flas me ju personalisht. Ju faleminderit.